çfarë ndodh me fshatin Pojan të Fierit? Portën hyrëse drejt qytetit antik të Apollonisë? Përse askush nuk ndalon aty? Si jetojnë njerëzit? Përse u ka humbur besimi? Sot do ju çoj këtu. Fshati Pojan në Fier është mbase një fshat që pak kush e nje. Turistët e huaj apo vendas kalojnë këtu pa e kthyer kokën fare nga fshati dhe vizitojnë vetëm Apollonin. Vetëm 7 kilometra në perëndim të qytetit të Fierit dhe shumë pranë fshatit Pojan shtrihet qyteti i madh i Apollonisë. I themeluar 580 vite para Krishtit, u krijua në një kodër 1 kilometër larg lumit Vjosa. Qyteti Apollonisë është një ndër 30 qytetet më të mëdha të botës antike, të cilat u emëruan për nder të mbretit Apollon. Ishte një nga qendrat më të mëdha urbane të Indërisë dhe krehonte një mori ndërtesash, laike dhe fetare, si dhe zona të mëdha banimi. Apollonia bënte pjesë në zonën fisnore të Taulandëve dhe në këtë qytet jetonin përveç pasardhësve grek edhe autokton të shumë tilir. Në luftën civile midis Pompeu dhe Cezarit, Apollonia qëndronte në anën e Cezarit. 48 vite para Krishtit u mor nga Marcus Junius Brutus. Pak më vonë, Marcus Antonius fortifikoi vendin e rëndësishëm strategjik. Fortifikimet përfshin një sipërfaqe prej 137 hektarësh mbi 4 kilometër katror dhe vlerësohet dhe pretendohet se këtu kanë jetuar mbi 60.000 njerëz. Për Aristotelin, Apollonia ishte një shembull i rëndësishëm në cilin ai analizoi sistemin politik të oligarkisë, sepse pasardhësit e kolonistëve grek sunduan mbi popullsin me origjinë ilire. Detajet e tjera do të na i thotë drejtoresha dhe më pas ne do të shkojmë në fshat për të parë se çfarë ndodh me banorët dhe si jetohet në fshatin Pojan, i cili është e porta hyrëse në qytetin antik të Apollonisë. Dhe ja ku jemi në ambientet e manastirit Apollonisë në një ditë që përkon dhe me shënbërin, apo jo drejtoresha? Po. Unë në fakt dëshiroj që të bëj një bisedë të lirshme dhe ndryshe me ty. Po. Një bisedë thuajse si një turiste e thjeshtë që kërkon të di se çfarë janë të gjitha objektet që mua më rrethojnë si një fëmijë. Mami, çfarë është kjo? Mami, çfarë është kjo? Dhe po të kthejmë kokën këtej. Atëre, unë drejtoresha duaj që ty të të bëj një intervist sot, ndryshe nga çdo herë tjetër. Edhe unë jam dakord. Pra, ky, po ta themi për fëmijët, e bëjmë thjesht fare, është frigoriferi antik, të themi. Frigoriferi antik. Frigoriferi antik. Shumë e bukur kjo. Sepse ishte të themi ai që konservon të se mban të ushqime, duke filluar nga vaj ulirit, nga vera, nga drithrat, dhe të gjitha të ushqime, nën që njërzit i konservonin dhe i mbanin për gjithë vitin, pikërish depozitojshin në këta pitosat të mëdhenj, prej qeramike, gjithmonë prej qeramike, dhe që prodhoheshin pikërish këtu në Apollonin, nga i vetë njërzit. Dhe ishte, të themi, është një objekt i cili ishte i vendosur nën tokë, derin, të themi, në pjesën e mesit të tij. Dhe pjesa e sipërme pastaj ishte sipër, ku njerëzit arrinin të merrnin të gjitha këto produktet. Si është sot raporti me turistët? Turistët janë një ndërthurje shumë e bukur, në fakt, gjatë një sezoni. Vinë nga ana e anës, po, për të vizituar apo vinë nga lindja e largët, vinë nga lindja e mesme, vinë nga Europa Veriore,
vinë nga të gjitha vendet në Apolloni dhe gjithmonë kërkojnë të shohin qytetin antik, por njëkohësisht edhe jetën që njerëzit kanë jetuar dhe bëjnë atë krahasimin me jetën që ne bëjmë sot. Pak a shumë ju duket sikur është surreale, por ky është një objekt që nëpërmjet historisë ndërtuar shumë të shkuarën dhe të tashmen për të kuptuar se si do të vazhdojë historia. Apolonia është toka e perandorëve. Është vërtet, po ne përveç se jemi toka ose të themi qyteti që ka pasur shumë perandorë që e kanë dashur, ne jemi edhe qyteti që sot njerëzit e jetojnë, po jetojnë edhe me dasmat e tyre. Ne jemi qyteti nuseve. Dhe shpeshherë nuset janë ato që japin gjyrë dasmat, të cilat e thyen atë antikitetin që ne kemi dhe atë pjesën e kulturës klasike me tradicionalen e sotme. Dhe normalisht dhe për turistët është një mënyrë për të parë se si ne e përjetojmë momentin më të bukur ose çastin më të bukur të jetës për një gocë apo për një djalë kur lidhin jetën bashkë. Dhe pikërisht ky është rasti perfekt. Pra treguar, të trashgoni. Trashgoni. Dhe ja ku më në fund ne bërim në mrekullinë e Apollonisë. Wow, çfarë dava. Kupola e sipërme. Po, është pjesa që ka mbetur të themi nga fresket e kësaj kishe dhe është pikërisht Krishti. Në përgjithësi në përkupolat e kishave gjithmonë vendoset Krishti, që është ai hyniu më i lartë ose themi perëndia e njerëzimit të sotëm dhe e fesë kristiane. Qëndrimi miqësor i qytetit ndaj Cezarit dhe Augustit u pagua politikisht. Apollonia u bë një qytet i lirë. Dhe nuk duhej më të paguante taksa për Romën. Ky status i privilegjuar mbeti i paprekur për gjatë epokës së Principatës dhe ndihmoi që Apollonia të përparonte. Përveç bujqësisë prodhuese në zonë, industritë e orientuara nga eksporti, veçanërisht qeramika, formuan bazën për pasurinë e qytetit. Në qytetet e Greqisë antike kishte një dhomë takimesh për këshillin e qytetit. Por në fshatin Pojan, çfarë ndodh? Kurioziteti është i madh. Tani do të shkoj aty. Vaso. Pse po i rikthehesh origjinës së babait? Origjina e babait ka qenë blegtar. Dhe ndoshta është geni që mua më ka shtitur për të bajtur atë. Plus që shef të tufën kaq të bukur, të bën për vete. Që të lesh çdo gjë dhe të merresh me to. Sa dele dhe vi janë pas nesh? Un kam 200 dele. 200 dele edhe 30 vi. Pra te konsumatori ti je? Un dhe konsumatori jam okay. Un qoj 200 qinja, edhe 30-40 kesa, po kesat zakonisht që konsumatorit. Nuk e kemi marrë për konsum të konsumatorit. Ti ke qënë gjithë jetën tënde në lidhje më shumë se sa me lektorin, ke qënë shumë afër artit, u theqës artistik, ke punuar në Ministri të Kulturës, po. Dhe pa pritur dhe befa, si të o të ndryshon, ti thjesht origjinës. Unë bëra një intro pak të thjesht për të dalë këtu tani. Si është e mundur? Tani me ardhjën e demokracisë, çdo gjë se un kam punuar edhe isha artistik në kooperativën bujqësore Bariam Curri që është atë. Pasi çdo gjë kaloi në kapitalizëm, ti themi, unë e gjeta vetveten më shumë te këto se sa. Po mësoj dhe unë. se sa tek ardhjet e kultura. Se jo se kujtoja, po janë më shumë fitim pruse. Edhe llogaritë blegtoria të mbanë më gjallë se çdo gjë tjetër.
Sa vite ke ti që jeton në këtë fshat? Un jam 62 vjeç. Kam lindur dhe s'kam lëvizur asnjë orë nga ky fshat. Fëmit ku i ke? Fëmit i kam, dy janë në Gjermani, njëra është në Tiranë. A është bukur të jetosh këtu? Pse ti nuk ikën nga këtu? Unë nuk mund ta ndroj. Po çfarë të ofron ky fshat? Domethënë, ju jeni kaq pranë një qyteti antik siç është Apollonia. Po. Dhe dua të di çfarë ofron ky fshat që ju nuk largoheni nga këtej. Tani çdo vendlindje ka të kënaqësinë e saj. Dhe nuk mund ta tratosh. Apollonia është një nga, unë e quaj perlë. Më thënë një bukuri shumë e rallë që është ndërtuar me aqë mundet dhjes në kalurët. Ne jemi shumë krenarë që jemi këtu. Ne vetëm se kemi shumë nevoj për ndim shteti. Ndim shteti që të dhe thotë? Ndim shteti do të thotë që ne të mos punojmë me 1700 lek litrin e naftës bujësia. Me qumshin, me këto si është kjo procedura? Për shembull, më të më thuaj pak, qumshin sa ka vajtur, si është përgani, me iluminoj pak me fshatin. Të themun, le, unë se përveç tyre, unë kam edhe një 6-7 lopë që janë në shpi. Te shpia ime janë bësuar dy familje. Por po t'i pjozësh për rrogat e një sharak. A i merë 10 euro, 8 euro. Të më dhe nuk mund të mbaj familjen me kaqë. Në qëse shtetit nuk ndërhyjnë të ne, që të na subvencionoj, të na subvencionim të më dhe nga nafta. Ne nuk mund mbi jetojmë. Ti vitin që vjen, do gjesh gjysma të këtëre. Gjysma do të gjesh në 200 dele. Ti do gjesh 100 dele, se këto unë nuk mulloj do të rrogat e çobanëve, tokat i marrë me qera. Sa toka këti? Po unë kam 50 hektarë. Po, që bënë me këto toka? Me këto toka... Mbjeton? Ti, si gazetarët, dish një gjithë që njëna këto, do një dy lymë në vitë. 200 do në 20 hektarë. Më këto janë konsumatorë, se vetëm tjepë, edhe do t'i japsh. Si është e mundur, Vaso, që kemi një gomarë në mes të kësaj kopeje? Në mes të kopeje. Sepse të bënë shumë për shtype, që është kjo gomarë që shkon me kopeje? Dhe është gomarë me zi. Dhe është gomarë me zi. Gomarë me zi. Si është e mundur? Ndjesia që merë këto është pak e çuditshme. Njerëzit janë disi të ftohtë. Vaso ishte ndër të paktët që mbase ende kërkonte të besonte. Por në çfarë? Shtëpit këtu janë të gjitha të braktisura. Nga thuajse 500 shtëpi, këtu nuk jetojnë më njerëz. Ata të pak që ishin, më thanë që mlidheshin në kafenen e fshatit, vendosa të shkoj. Pse janë njerëzit pak të ftohtë këtu? Ka humbur besimi. Ka humbur besimi, thot Vaso. Po pse ka humbur besimi? Ka humbur besimi. Quna, përshëndetje, ti marim? I thon 30 vjetë demokraci. Dhe kjo, me sa duket, është kafja që mblidhen të gjithë fshatit. Për para se unë të di për familjen tënde, cila ka një histori dhe një subjekt shumë të bukur, unë dua të di se sa banor ka këtu, sa kanë mbetur, sa hiki, si jetojnë, pse është kjo, pse më lanë një ndjesi pak asociale kjo fshat? Po, janë ishë fshat me kulturë. Fshati lashtë, kaluam një tranzicion shumë të vështirë. Jo se s'është arritur se kemi qenë, domethënë, sin me sjet, gjërat kanë ndryshuar, por shteti ka patur pak vëmendje ndaj fshatit. Pak vëmendje te bujësia, pak ose zero vëmendje te blegdoria, ku kanë qenë sektorët më kryesorë që furnizonin këtë vend, këtë popull. Baj vetëm një krahasim që kemi dëgjuar disa herë në për mediat. Që një litë, gjysmë litri ujë, 500 lek, një litër qumshi, 370 lek. Gjatë që shavare. Sa shtëpi ka këtu? Këtu dikur ka pasur 500 shtëpi? Këtu janë 500 shtëpi. Atere. Në këtu 500 shtëpi, kësa kanë betur, unë nuk gjeta asë një njeri, përvesë një zonja që kishtë një pasion që ndistarie. Tu s'ka asë një aktivitet. Në këto 500 shtëpi mund të jenë të paktën 10 që kanë nga 5 lop, nga 2 lop. Tokat kanë ngelur të papunuar, një pjesë e jona që kemi aktivitet, po ne jemi të moshe dytësa është aktivitet i jonë tani.
është pak më i ulët se i çdo viti që ka kaluar. Ti i pet gjithë aktivitetet që janë atje, gjitha e mundje djesa. Pra si mbijeton ky fshat? Këtu vijnë turistë nga gjithë bota, shkojnë vizitojnë Apolonin dhe me se u shihet ky fshat? Ky fshat vetëm me emigracion. Shumë pak bujësi dhe po të flasësh, dhe është mirë të flasësh, janë mbjell gati 20 hektar misë si fshat. Dhe ky mis i shkon dhe trektohet në një kompleks derri që falë zoti i shbërë, falë atyre që kanë punuar me atë kompleksin e derrit, po qmimi është 23.000 lek kuintali, që ja i smullon shpenzime. Shë lartë, pra si ti mbuloj fshatari shpenzime të ti, është një nikë me male. Që vjen, nga 20 do kesh 20, dhe më tëmë tjetë një konsum, që i shteti duhet të kthej vëmendjen tek fshati, tek fermat, tek mikrofermat. Këto janë thënie që... Ajde, ajde. Ajde. E tak, një gëllëndi? Me shpinë çdo bëhet? Në 73 në shpatur monument kulturë. Në 73? 73. Më thënë, ishin gati në ikje të ati trungu se beshin gati 20-50 veta si vlazëri që mund e thimë. E që ka pasur dhe godina tjene? Kam pasur dhe godina rrete për qarë. Ka pasur dhe godina? Po, po, ka pasur shumë shpi se këta martoheshin, ndashin se se merë dhe shpia. Ka pasur shumë aktivitet, shumë. Tjerë, ata kanë, do më dhënë, kanë punuar me brigadier, me punëtor, ka qenë goxha aktivitet. Dhe na erdhi një vendim nga Ministri e Kulturës që shtëpia është monument kulture, s'ket drejt as të prishës, as të ndrejqesh. Au, po kjo është vështirë. Ishte vendimi që vërisë. Basi mbaroi komplet restaurimi i shtëpisë, na dhanë çelësat, s'keni të drejtë që të bëni as lloj lëvizje. Domethënë nga monumentet e kulturës. Dhe vërtet, domethënë nëse do bëjmë diçka duhet të merrim leje aty. Pra është një fshat. Shteti duhet ta kthej. I praktisur dhe pa dhe këta turistë që vinë shkojnë në Apolloni. Se konsulat kanë vjerë dy pleqë në vlejtë. Dy pleqë në vlejtë. A e gëzuar për pleqët? A e gëzuar. Dhe pleqëri të mbarë. Tani unë nuk mund të hiki pa u përshëndetur me banorët e fshatit. Ju me çfarë vini marë? Unë kam viti që jam larguar nga Shqipëria, mi ku tani vendosa që të kthehem këtu, të të kthehem njërë për gjithmonë, se mosha të në cash. Pra ti kthehesh në fshat, po, në fshatin ku ke lindur, ku ke emigruar? Në Greqi. Në Greqi. O, kam shku në Greqi para 27 vite. Po mirë, si keni ruajtur ju këtë shoqërinë me njëri tjetrin? Këto vite që ju kanë shkëputur. Apo keni ndonjë biznes tani? Shoqëria fëmijërisë. Dhe të ritakojni me njëri tjetrin. Nuk ka kurrë shoqëria e fëmijërisë. Ç'mendon ti tani që u rikthye shoku jot? Ç'mendon? Çfarë i the ti kur ai u rikthye? Ç'mendon që u rikthye? Ju i the pse po kthesh, ku po vjen? Ai ja se këtë. Jo, jo, shiko. A, tjera. Nga do që të vesh, nga do që të shkosh, a dhe unë betet atë dhe. Po. Si nena dhe babaj që janë. Qenë nena dhe babaj në tërë botën, jo, a shurë dhe atë dhe. Duhet. Ju njeni të gjitha një me njërë vitre. U njeni, një shumë ta. Si e? Ti duke. A godi. Ju? Neven? Pojen. Apolonia. Apolonia. Është tani në fund të largojmë ndjesit më të mira. Ishte kënaqësi e jonë që u takuam me juve. U faleminderit shumë edhe miru pafshit. Vaso, ade qik. U kënaqa. Është rrugë shumë e vështirë për të ardhur dhe për të shkuar tek arti i cili do bëj dhe patën e famshme, që është traditë e kulinarisë këtu në Pojan. Ja pra dhe arti e pabesueshme, si është e mundur? Arti, po? Si është e mundur? Tani më trego pak për para se ne të bëjmë... Pa filluar. Po, më trego pak. Tani do t'a marim, do t'a therim Bibën. Kjo është një bib? Bibi quhet, kjo nuk quhet patë, se patat janë të mëdha. Ua, po në kujtoj që kjo. Me mosh.
Në sezoni i tanishëm, to janë biba. Se pata është më shumë se një vjeqe e madhe. Dhe ka vështërsi, për shumë, gjatë gatimit, do më shumë kohë. Shijen e ka ndryshe, nuk e ka si biba. Kjo është pjesa me e kërkuar e bibave, sepse është ushqimi me tradicional i myzeqes, ku neve banojmë. Dhe biba është me lakmora. Sa biba ke ngrënë ti njëtën tënde? Unë kam ngrënë 20-30 biba. Unë jam rritur mes bibave. Edhe neve në sezon, kër është koha e bibave, therim 150-200 krerë. Këtë mrekullinë natyrore ku gjendem tani, ku në krahun tim të majtë është deti, nuk e di nëse do të arrini ta shijoni. Në këtë ajër të pastër, në këtë park arkeologjik prej 700 hektarësh, dhe në krahun tim të djathtë, që qëndron muzeu, unë po pres të degustoj edhe bibën tradicionale në tavë myzeqare. Dhe ja pra, shefi i cili ka ardhur. Kjo bëj mirë. Më ka marrur ia. Estetikën e paska mirë. Pa shumë e bukur, shumë e mirë dhe shumë e shijshme. E shijshme, po sepse të kesh gjithë të ingredientë, sepse unë e di pak se si gatuhet. Me qep, me domata. Po, vërstit e kësaj tokë. Me mos se si ishte ajo, mos. Me mos kos. Mos kos dhe majdanos, pra, ta provojmë tani. Ta provojmë pak. Të bëj mirë? Qëfar të hash? Unë dhe të largohem se më duhet të bëj tava të tjera. Biba të tjera dhe të thoja. Në fakt dhe unë dhe largohem tani se të duha më prejtë shapje. Pas patës dhe pas shëtitjes në Apolloni, vendosa që të vinë në fshatë. Dhe, si që shikojmë, qëfar më bëmë për shtypje? Është kjo qezë ma këtu, një qezëm e vjetër, disa vjeqare, ku do shta dikur pas diteve më lidheshin këta banorë që këtu nuk gjënden më. Nga të shumëtët që unë nuk takova kur në këtë fshatë, sa po e more vesh që unë do të vija për të promovuar Pojanin, cili është në listën e fshatrave turistik, me zi prite që të nga tregoje dhe pasionin të në të madhë. Po, zemra, përshëndetje, urdroni, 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 po. Po që po bëje në të vapë? Unë tani po punoj po bëj një guvert për mbesën time. Ashtu, a? Edhe kjo është tëndja, apo jo? Punimi ytë? Po, pa shumë e bukur që nga të lumë shi nduart. Faleminderit. Që është kjo pasion i ka hershëm besoj apo jo? Në që moshe ke filluar? Shumë shpejt, shumë shpejt. Ulemi, bëjmë që të mua betë. Që kur mbaj mënë vetën time që kam që 7-8 vjeqe, kam pas 2 motra. Më të mëndaj nga vetja dhe ato punoni me shtiza. Dhe unë mbas tyre, punoja dhe unë mbas qëfar do që të punoni ato dhe unë nga pak. Më ka hyrë pasion tani dhe nuk e kam problem, nuk mund të rritë do të një dit pa bërë pëndore. Kam punuar. Çdo gjë që mund të më shikoj syri. Çdo gjë që të shë syri, fjalë madhe kjo? Do ma bëj dora. Ah, sa bukur, sa bukur. Për pare se ti të më tregosh pak artin tëndë në qëndisja, po jo? Kam qëndis shumë fare, por tani kam një problem mosha vetës, ata që unë kam që problemet të shikimin, por bizë nuk e lakë, se kam lënë akoma. Qëndimin jam larguar pak, Por të shikoj të arsyshme me syza dhe punoj, por bizën dhe shtizën është e pa mundur, nuk besoj vetëm po më lanë sytë do të lë. Ti nga po janë? Unë vetë, po jam pranake sot e 23 vjetë, po bi jam nga Tepelena. Haje, bi nga Tepelena, jam e martuar këtu? Jam e martuar, po në Tepelena, në po janë të fjurë. Tani, a do jetë rije, pra, ha? Po, ditët e para, ishte problemi ditët e para vetëm duke menduar gjuhën nga vija dhe nga zakonet. Por, njërës të burë tim ishën po nga dora ime, edhe pata shumë afrimitet me ta, u misova shumë shpejt, pasaj poja me përqende se ishte mjëzdeqe, unë isha punë, isha mësuar, dhe atje ku këshim parë, ashtu është zonë malore më ndryshë nga këtu, por, u abjentova shumë shpejt, kisha vjerën shumë punëtore, por shumë një koj qire. Tani, më të rego pak,
Ti e di e për Apollonin, besoj si. Po. Po, unë Apollonin. Jesin të të parë, sepse unë e vizitova. Si, ashtë një vënd shumë anicë. Jo tani këto vitet e fundit, që unë kam 15 vjetë me punon burri ati e fundëtor. Që është mirë vajzë dhe e kam ndjekë shumë shpetë, por dhe kur kam hanë thënuse, zdo fest që bëhej, zdo një gjëmë qatë temë që bëshë këtu me pushimet e tëra, ka qenë shumë, shumë bukur. Aty të vjetë dhe pak dorë, është një mrekullie. Më të rego pak tani, si e kalon ditën? Më të rego pak për... Dita ime është... Për... Ajde të shohim një qikë. Hajde dalim këtej të dyja. Dita ime tani për këtë moshë. Këtë për këtë e ke bërë? Këtë ja kam bërë mbesë stimje në që kam në Greqi, pelerisë. Êshtë në Greqi, përshë? Po ja kam kujtim të se tani si bënë më. Që vë emigroni në Greqi? Jo, unë jo. Unë jo. Ti jetu me mua, po. Kisa me e madhe në Greqi shkon? Dhe Itali, nga s'ka. Po, dhe Itali, kuptoj. Këto e në shalaj që bënë, këte kam të timin personali që e përdojnë. Një zonjë vërtet. Edhe njërëzit e mi që i kam pas, i kam shumë qefri dhe shumë të... I kam patë punën e dorës shumë qef. Shumë dhe shumë farë. Të pëqenjë të shalë. Shumë farë. Më thuaj një kujtim të bukur ku ke vën shalë për herë të parë. Unë shalë për herë të parë. Ku ke vën të shalën për herë të parë. Kur kam qenë, se unë kam konkuruar me grupet në Tepelen dhe bëja me bizë. Po ku atëre ishte një qikë deveja shumë pak në të gjeje, të i kam bërti që më gati kur të plakem. Pe gjithë bëjmë pajën e pejgjërisë. E, po do vi dita dhe koha që unë nuk do shikojë. Dhe unë këto gjerë që i kam kjefë si bëjtë. Bëja, kam bërë një shalë të drejtë me të ripë, fast të kooperativës që ishin ca me spango e këshu dhe i ndamë ato spangot me një shoqe. Ajo nuk që kjefë të punon dhe po e ndamë atë fili dhe kemi bërë. Bënim pupa, bënim këshu, se s'kishte atere, bënim ta si kanatire. Ke shumë granë pojen që punojnë. Shumë. Shumë fare ke. Ke vendosur mos ta braktisësh fshatin, a? Asnjëherë. Jo. As çupa të kanë jetën e tyre, u kam dotërisht unë po ja. Jo, nuk jetoj dot. Unë kam vajtur, unë vetë rrin Greqi një muaj dy dhe nuk mundem. Nuk mundem. Keq më vjen vetë sa për të ndihmuar kur thon, por nuk mundem të jetoj aty. Miropafshim. Ja, sepse është i bukur fshati. Ti mëson historinë e ti, ti takosh me banorët, ti ke mundësi të bësh gjërat që në qytet nuk i bën dot. Ajri është i jashtëzakonshëm, kurativ, dhe jam në kërkim të domateve tani, të cilat duhet të jenë këtu. Jo, ishtë një speci kuq. Ku janë domatet? Ku janë domatet? Domatet ftojnë shitë shpem. Gjdo gjë bio. Mendoj se do t'i këpus pas taj të tëra. Pak e nga pak, pash edhe shumë shegë këtej në pojan. Êshtë stina e preferuar për të ardhur dhe për të vizituar. Ja ku janë dhe domatet. Një perandori, perimesh e jashtë zakonshme, një saraj i vërtet bio. I cili, në të cilin, urdhrone. Një domate e vërtet. Kam dhe një detaj tjetër. Do një herë të gjithë vene në zumali për fëmjërinë. Unë do të shkoj do blej pak buk tani, dhe pak dja, të cili do t'ja marrë vasos, spesat domatet i kam. Në njëherë ja, këto gjërat e vogla shijojnë më shumë se çdo gjë tjetër, sepse ky është fshati, buka, djathi, domatja, ajri. Përshëndetje, sa domate pas ke këputur, ku i mora ato aqë të kuqet? Nga fundi. Jam duke mbyllur emisionin edhe po thoja që... Po, sepse sot kam dërmën të ha buk me djathë dhe me domata. Ja pra,
edhe të mendosh që ishte gjithçka. E dua dhe atë. Bukën, ku ta blej? Bukën në fshat. Në fshat. Ika. Për të rikthyer sërish javës tjetër në fshatrat e Shqipërisë.